Jurida Tabaku duket se ka filluar të mbajë një profil shumë ndryshe nga gjithë të tjerët në PD. Kazmend Bardhi bëri si bëri, u rreshtua krahas Ali Berishës, teksa Basha ka mbetur fillikat. Tabaku kërkon një mënyrë ndryshe të të bërit opozit. Ajo nuk mbështet asnjë krah, pasi sipas saj betejë e opozitës duhet bërë në parlament. Po ashtu ajo është kundër Berishës kur vjen puna tek sulmet ndaj drejtësisë, që u ndalur tek protesta. Tabaku shpreh se protesta e 20 shkurtit ku ajo ishte pjesëmarrëse ishte një mënyrë për të kanalizuar pakënaqësinë ndaj qeverisë. Megjithatë, si pas saj, për PD nuk ka qenë asnjëherë problem mbushja e sheshëve, por demokratët duhet të jenë në terren dhe të ofrojnë një alternativë qeverisëse. Unë nuk kam munguar në asnjë protestë opozitës apo të PD-s. Protesta është një mënyrë shumë e mirë për të kanalizuar atë që ndiejmë ndaj qeverisë. Qetësimi im ka qenë se çfarë ndodh të nesërmen pas protestës. PD nuk e ka të vështirë të mbush sheshet. Ne duhet jemi patjetër në terren dhe të japim një alternativë qeverisëse, tha Tabaku. Sa i përket qëndrimit të saj brenda radhëve të demokratëve, ajo u shpreh se është pjesë e grupit parlamentar të PD-s. E gjithmonë ka qenë hapur për bashkim, por ky i fundit duhet ndodh fillimisht në bazë. Unë jam pjesë e grupit parlamentar të PD-s, por kam kërkuar një bashkim para 3 viteve, edhe para zgjedhjeve lokale. Këtë ndarjen që ka ndodhur në grupin parlamentar, ka ndodhur edhe në bazë, dhe është e vështirë t'u themi këtyre qytetarëve të bashkohen pasi u bashkuam edhe ne. Unë kam mbështetur idenë e konfederatës si një formë bashkimi të opozitës, tha Tabaku. Do ndalur tek reforma zgjedhore dhe aksioni opozitar në parlament. Tabaku tha se sistemi elektoral sot favorizon koalicionet, po ashtu i dha goditje Berishës, e thonë se PD nuk e ka dhe nuk e ka pasur betejën me SPAK e nuk duhet ta ketë. Tabaku ka kërkuar të marrë fund kaosin në kuvend, e durim po pres të flasë në foltoren e kuvendit, sepse qytetarve u mungon të flasim se për çfarë po ndodh. Mbyllja e seancave për pak minuta dhe miratimi i ligjeve pa debat është niveli më i ulët i parlamentarizmit. E më sigurt që majoranca do bënte të njëjtën gjë që ka bërë me ligjet, por ne do vëzhgonim procesin, shpreh ajo mes të tjerash.